me përdor një dhunë fizike, emocionale ose psiqike për me mri. Thash është, do me thonë, është shkel që kjo prej gjestit. Kjo varet prej karakterit, se për shembull edhe Benjada ka shku në final veç për shkak të memeve që i ka bo, ka qenë person shumë fani. Ama jam ka thëmë që ajo ka mujt me ndodhë, po është një regull bazë e shkeljur, se Big Brother është patent e bleme. Nuk e ka shkel veç gjesti, ato e ka bo se cili. Pra ashtu ishte desh mos pa përmena që Deja Misheli ka vazhdu dhe në finale, edhe është këgja ftyrë. Po ta është ku e dim nga që nështë s'ka qenë finaliste produksionit që ndodhë me pas edhe finaliste. A ka kësë raste, a mendoj që ka edunit kësë raste që ka finaliste përzgjedhur nga vetë produksioni? Po ne mendoj për shkak këtë Big Brother ka qenë lajërti, sepse nëse nalmi edhe analizojmë finalistat, mos me qenë për shembull Gerta që ka pas luftë me Rozanën, me Gjestin, me Eglin, me Laertin, ka qenë nominuar gjatë gjithë kohës, ka qenë shumë drejt për drejt mendime, edhe ka bo dinamika mos me qenë finale, ose për shembull mos me qenë finale edhe Loredana, që për mua ka qenë lojtare shumë e mirë, sepse ka pas edhe sfidat ndryshme në raportin e saj me Jozin, po edhe ka qenë fani, domethënë e ka pas një ngjyrë të karaktereve ndryshme brenda një personit që mua më ka pëlqyer është me shku në finale Laertin këtë rast, edhe mos me shku dikush që për një me i ka dhonë këti edicionin, mendoj që është veç finalist i produksionit. Desha me pyet, a keni pa fillimin e hyrjes së Gjestit në Big Brother VIP Kosova edhe daljen? A ka ndryshuar nëse kështu në fizik, ose ndoshta edhe në mendime, ose edhe në psiqik, Tina, me bo një dallim? Po, në mendoj që ka humbur pesh, edhe ndoshta për shkak që i kanë xhiros flok pak pe nxjerr, ndoshta pak si ma të zbet Gjestin, ndërsa në Kosovë kur ka hy, më kujtohet me ato teshat e kaltra, super energji, edhe ka qenë minister pak më ndryshë. Jo, është energjie madhe. Ndoshta presioni i lojës, i dem psikologu ma mirë, ai farë bllokimi që mund është me qenë izoluar nga informacionet e jashtme, edhe presioni që me prodhu gjithçka çdo ditë, që me qenë çdo ditë në qendër vëmendjes, besoj që edhe kjo indikon edhe në pamjen fizike edhe në formën që me humb pesh ose. Vanessa, ti ke pa? Po, e kam pa, po mu m'la përshtypje Gjesti si u do këmbrëm, ishte tepër i emocionum, tepër i gëzum edhe në anën tjetër, kështu që duam të shohim tash këtë gjest kështu të Me të thonë drejtën, unë e kam taku Gjestin para se me hy në Big Brother, ishin këto, do me thonë të hy krejt banor të rene, dhe e kom pa në një prej dhomave, ka qenë qaq i stresum, sa që theshë mëre... Pa, e ke pas adallën Big Brother, cilën e shumë prej shtëpisë, edhe të cilën ndodhë për një me. Që edhe unë ja kom vit emocionet që i ka. Vetë se menoj që Gjesti na ka tregu, e ka bo me ndryshu lojen, pak, do të me pranu si të sa. A ka ndru komplet dinamikën e Big Brother VIP Albania hyja e Gjestit atë? Unë menoj që ka ndryshu gjithë shka, se është shumë spontan, unë nuk menoj që Gjesti ka lujt. Ka pa strategji, po Gjesti është që kë. Do me thonë është që ka lujt ndoshta te pjesa e provokimeve, se ka provoku në maksimum. Se që ato që ka gjithë pikën e dopë të ka provoku. Gjesti u kallëzoj njerëzve, edhe neve, do me thonë që punojmë media, që me u kam vetja, verzionit ma i miri mundshëm është që ajo fuqia jote. Do me thonë, a kem pa një drejtus si Ledioni, i cili, do me thonë, dje falke me vete, si kur të tashte, falke me regjinë dhe falke. Une, jom, do me thonë, një shumë matin media, po ne di që sa u konë shumë big deal me bo që gjest, kjo bëjkem prime time, në emision që, po besoj që krejt e kam pa, sa i ke shumë original edhe Gjesti na i dha këtë farë ndjesie që na do të me u kon vetja, dhe se cili jena ma të mirë kër jena vetja. Edhe pashin kjo pjesa kur Gjesti ishë ke vetja, njerëzit janë që me dasht ma shumë. Edhe që strategji e ka ndjek edhe kejt banor tjerë, do me thonë ku e përmendi Erdoniti me herët që ja pa të njës edhe me i bo sanës që i bëjk edhe Gjesti, po për ndryshe më vje mirë që e ka bo që të farë sanës që e ka shfaq vetën, edhe e ka shfaq edhe që të farë nervozën që te për mene, se nuk është kanë gjithmonë që ka që qellë ose që ka që jo hajtë pahire, se kë ka momente ku thët për Eglin, e kom pa dhe me thonë, të nda me pjesë, ku thët ku që shebona në femër, do me thonë këj thët, mure këj thët të menime, edhe dhe që është ndalje,
Po me nëjë, dhe që ka kamera edhe ma ndi thët ku publik që shmërina në me hitë që të. Do me thonë kë është qaq original, sa që ato menime që na i kem mrena në është edhe në shpe nuk i thojmë, nuk ja thojmë vetës, e mojmë pak një faqë stafi, këj thëjke edhe dheze, edhe na boni me kuptu që do të me ndryshu loja, edhe që të ndryshoj lojen, edhe ta shpesho që të gjithë në media e kanë marrë që të farë sani, edhe pesho që edhe në politik, do me thonë du me cek që politika ka mëjtë me konë faktor kryesor që rinia si Gjesti me pas vështirësi të cilat Gjesti ka përmenë në rrugtem, po i kam fjallë të Gjestit, jam përdorë në fushatën, edhe u kry gjithë. Ka qenë inspirim edhe për politikanët. Me thonë, PR jo majtë me fjallë Gjestit, që me menoj që është munges kreativiteti, se politika është përgjithse për të ardhmen e qytetarëve të vendit, do me thonë Gjesti frymëzim për... Edhe për politikanët. Jo është ajo që dhash në fillim, do në që e kanë shfrytzuar emrin e ti, për me marrë famë dhe nuk i kanë përkra, për shumë dhe asë artistat se Gjesti vetë në refem klan Kosova, kur ka qenë Big Brother, e ka thonë që ka hek shumë, u desh me punu tjera punë për me arrit nuk është ka posë përkraje, ta është